Përshëndetje të ndërruar teleshikues të Adrianet, jemi përsëri së bashku në emisionin Përqasje, ku do sillim problematikën e medias në Shqipëri. Në puntatën e shkuar folëm për televizionet kablor, të drejtën që ja duhet ja garantojë shteti çdo qytetari në mënyrë të barabartë, të drejtën e informimit, gjë që për fatkeq në rastin shqiptar nuk ka ndodhur dhe me sa duket akoma shteti edhe instrumentat privat që kanë marrë përgjegjësinë për ta informuar, çdo qytetar nuk e bëjnë një gjë të tillë dhe janë televizionet kablor, të cilat përgjithsisht janë, pse jo, paragjykuar, janë sulmuar dhe nuk është dëgjuar e drejta e tyre, siç e sollën të paktën në emisionin e fundit me përfaqësuesit e shoqatës së rjetit televiziv kablor në Shqipëri. Kam kënaqësinë t'ju bëjmë dije të nderuar teleshikues që ne do ta vazhdojmë sot po themi këtë problematik, po në dimension më të thellë, në dimension juridik, dhe pse jo do të trajtojmë raportet e medjave me teleshikuesin dhe shtetin në Shqipëri. Zonja Endira Bushati është e ftuar në studio. Faleminderit që jeni në studio. Faleminderit për ftesën. Atë ju jeni sot si ish kryetare e autoritetit audiovizual apo viziv, si është termi zyrtar? Autoriteti medjave audiovizive. Audiovizive. Ndërkohë jeni, duhet thëmë për gjithë ata që na ndjekin, ju jeni drejtore e departamentit të administratës publike të Partinë Demokratike. Po. Pra keni marrë dhe një rol politik përveç se rolit juridik. Është kënaqësi që ju kam në studio, unë komunikimin si gazetar me ju e kam patur në format të ndryshme, por ajo që më ka ngelur në mendje, dua ta them edhe për teleshikuesin, është komunikimi nëpërmjet medias së lirë që janë sot rrjetet sociale. Në një prej statuseve tua, në një periudhë besoj të vështirë për ju, ju shkruanit që askush nga mediat nuk po kërkon të dëgjoj interpretimin tim në raport me problematikën që ju bën politika pavarësisht në rrugë ligjore. Pa. Ju jeni në një procedurë gjyqësore për një shkresë tuaj në raport me televizionet kablor, mund ta sqaroni ju më shumë, kjo është paktën në vëmendjen e teleshikuesve. Ju keni autorizuar me një shkresë përderisa dy televizionet e mëdha nuk e mbulojnë sipas ligjit të drejtën e informimit në territore të caktuar, ju e keni autorizuar ta mbulojnë televizionet kablore. Është kjo apo jo? Tani, statusi që ju i referoni, statusi në rrjetet sociale, në fakt, ka pak kohë, ka rreth mbi një vit. Ju jeni aktive dhe sot kur, e kësaj dite. Po, pa tjetër, që kur unë vazhdoja të isha në pozicionin e kryetarës e autoritetit medjave audiovizive. Po, është e vërtet, unë jam në një proces penal, në thelbë procesi penal, pra akuza e ngritur nga prokuroria, është që unë në pozicionin e kryetarës autoritetit medjave audiovizive nuk kam vepruar, nuk kam kryer detyrat e mia ligjore si që ndaj, përcakton ligji, po, pra, është ndaj piraterisë televizive, asaj që në gjuhën e përditshme njihet si pirateria televizive, dhe një nga komponentët të themi të akuzës është edhe shkresa që ju citoni, që unë besoj gjatë bisedës do kemi kom të shtjellojmë më gjërë. Tani, sigurisht, unë mund të flasë shumë për procesin penal edhe në aspekt juridik, por procesi penal në është fundi i një vazhde veprimesh të marrë nga majoranca aktuale dhe nga operatorët televizivë pranë majorantës aktuale. Ose të ashtu quajtura kombëtare, apo jo? Të ashtu quajtura kombëtare, për të kapur institucionin e autoritetit medias audiovizive. Unë, base ju mërzis, ju dhe teleshikusit, po duat të risjell dhe njërën vëmëndje si filloj e gjithë historia. Ju e mbani mend që në vitin 2013, në prill të vitit 2013, më në fund u miratua një ligj konsensual, duhet ta cilësoj këtë. Pra, ligj konsensual politik. Me që në fakt ishte një ligj që kërkonte shumicë të thjesht, por për shkak të vetëm precisë që trajton, pra tregun e medias audiovizive, të gjithë edhe partnerët ndërkombëtar kërkonin që ky ligj të miratohej me konsensus politik. Dhe në fakt kështu u bë. Ky ligj më në fund do jepte do mbyllte kapitullin e paligjshmërisë në tregun e medias audiovizive. Dhe
hyrë në fuqi me 4 prill të vitit 2013, ai përcaktonte disa afate për procesin e digitalizimit. Konkretisht, cili akoma duhet ishte funksional në 2015-ën, duhet ishte mbyllur në 2016-ën. Dhe s'kan për ta mbyllur, zoti Nura, për një arsye shumë të thjeshtë, sepse në këtë rast është qeveria dhe institucioni i AMA-s, i cili u shkon mbrapa, nëse mund të përdor një fjali të tillë, interesave politike. Interesave të klientëve vetë mediatik. Që unë nuk kam turp ta them dhe nuk hezitoj ta them që janë televizioni Top Channel, televizioni Klan dhe platforma Digital. Tani unë e shfrytëzoj këtë bisedë me ju. Ju thatë një term që unë dua ta përkthej. Ju përdorni një term juridik. Thatë për mosbatim të ligji hyrin në funksion për të legalizuar tregun mediatik dhe zbatimin e ligjit. Cila është panorama e këtij tregu jo ligjor? Pra, për të asteruar për gjithë ata që në ndjekin. Po, tani, unë edhe në, për arsye akademike, kam studiuar çështjen, aspektin ligjor të tregut mediatik audiovizit, që në fillimet e veta. Si, ju mund të dini më mirë që deri në 96 ne nuk kishim treg privat. Ta ndryshim. Dhe, rreth vitit 97, lindën televizionet e para private, televizionet dhe radiot e para. U pa nevoja që të miratoj një ligj për të rregulluar. Miratua ligj i parë në 97-ën. Dhe ju la kohë televizioneve që kishin lindur që për një vit të vinin konform kërkesave të ligjit. Cilat sot e kësa dite nuk kanë ardhur. Kjo nuk ndodhi. Atëherë tham legjislatori, ta rregullojmë prapë me një ligj tjetër. U miratua ligji i famshëm 84-10 i vitit 98. Asmatë nuk ndodhi. Formalizimi, sundimi ligjit në treg. Ndërkohë lindi televizioni digital. Legislatori tha në 2007-ën... Ishte avanguardë dhe në Itali. Po, pa tjetër, pa tjetër, pa tregun italian, ku shteti është funksional shumë më lartë se sa rasti shqiptar. Madje, unë pranoj në këtë bisedë me ju që në përgjithësi çështjet e teknologjisë janë gjithmonë në avangard me ligjin. Pra është lindë e reja, pastaj shoqërohet me rregullimin ligjor. Por ne nuk jemi këtu. Lindi televizioni digital një nga të parët në Evropë në vitin 2004. Në parantezë, kryetari i parë i KKRT-s, zoti Sefedin Çela, të cilin unë nuk e njoh personalisht, por kam krijuar respektin maksimal për figurën e tij. Kam patur mundësinë ta intervistoj në ato periudha të vështira të ai nuk pranoi që të lejonte lindjen e televizionit digital në kushtet një vakumi ligjor. Dhe tha ta ndërpresim që presionin qeverisë në 2004 që e detyroi të jepte dorëheqjen. Vetëm nga ky fakt ju mund të merrni me mend rrugën që ka psuar ky institucion gjatë viteve. Po, krejt normal. Pra, kur në fillesa kryetari parë u detyrua të japë dorëheqjen për shkak të presionit të televizioneve private në atë kohë, nuk është çështje e presionit të televizioneve private, po është për shkak të presionit televizion plus politik. Në një moment të caktuar, media dhe politika janë instrumentat pushtetit. Janë të lidhura. Dorëheqjen. U miratua ligji i 2007-s për transmetimet numerike në Republikën e Shqipërisë. Nuk u aplikua asnjë ditë. Dy herë ka tentuar Këshilli Kombëtar i Radiotelevizionit të asaj kohe që të licencionte televizionet, pra platformat numerike toksore pa leje. Në të dy herët, operatorët ekzistues nuk paraqiteshin në garë. Që nga e moment, situata nga pikpamja ligjore mbeti në vend. U pa nevoja e miratimit të një ligji të ri, i cili të shkrinte të themi në një tekst ligji, edhe ligjin 84-10 për radion dhe televizionin publik dhe privat në Republikën e Shqipërisë, edhe transmetimet numerike. 6 vjetë bëri procesi miratimit të këtij ligji. Mund të jetë ligji unikal
në Republikën e Shqipërisë që puna për hartimin, redaktimin dhe aprovimin e tij. Konsultime etj. Një grup interesash komplekse. Pa diskutim, u miratua në mars të vitit 2013. Më 4 prill të vitit 2013 hyrin fuqi. Dhe ligji përcaktonte disa afate për kalime në transmetimet numerike. Afati i parë ishte brenda 2 muajve nga hyrja në fuqi, ligji duhet të shpallej gara për marrjen e licencave kombëtare, për të mos e rënduar me terma teknik. Pra, 2 kontentet që do marrin përsipër transmetimin digital të... Jo, 2 rjetet të themi, rjetet. Terminologia jo, teknike është kontente, 2 rjetet, pra 2 platformat. Jo, do më thënë, brenda 2 muajve do shpallej gara, si pas procedurës beauty contest, për të marrë licencat kombëtare private të transmetimit numerik tokësor. Pra, ndërkohë që rrjetit publik ishin dhënë, ta themi thjesht, 2 frekuenca për ndërtimin e rrjetit të vet, ishte parashikuar që rrjetet e tjera të liheshin televizioneve private. Ne, si pas marveshjes Gjenevës, të nënshkruar dhe ratifikuar nga shteti ynë, në vitin 2006, na takonin gjithsej 7 rjete, nga të cilat 2 televizionit publik dhe 5 televizioneve private. Ndër këto 5, 2 nuk kishin rjete kombëtare. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që këto rjete nuk realizonin bulimin si pas kriterive ligjore për të quajtur kombëtare. Sepse... Pra sa është për gjitha dhe që në ndjekin, për të marrë statusin kombëtar, ja, sa përqind të teritorit duhet mbuloj? 80% si pas... Sa mbulojnë këto 2 kanale? Ja, do këthejmë aty, po ta sharoj këtë pjesë. Tani, pse nuk këto 2 rjetet e fundit nuk ishin kombëtare? Këto nuk mund të cilësoheshin kombëtare, sepse në Fier dhe në Vlorë dhe në Lezhë, këta kishin në përbërje të tyre frekuencat të cilat, sot e kësaj dite, janë me marveshin dërkomtare, pra jo çështje do Shqipëria, do Shqipëria, po me marveshin dërkomtare, duhet të lirohen për shërbimit e telekomunikacioni, që janë interneti 4G, e tjerë, pra shërbimet e tjera. Praktikisht, çfarë bëra unë? Në 2013 me 2 korrik, shpalla garën për 3 rjetë kombëtare. Private, pra. Private, se 2 rjetët e publikut është histori tjetër. Nga pikpamja ligjore. Shpalla këtë garë, këto 2 televizionet kombëtare me ato kronikat e veta me ulërima, përshke ligjin, e tjere, dhe arritën që me një vendim gjykate ti pezullonin. Duhet thënë, që ligji 97/2013 në parim pranon, pra me konceptin që frekuenca është pasuri publike, aktiviteti tregtar që bazohet mbi përdorimin e frekuencës duhet të kryhet mbi bazën, pra të arrihet mbi bazën e një konkurimi. Pra në parim, këto licenca duhet të merren me konkurim të hapur. Por, ligji në dispozitat e veta tranzitore, parashikonte që duhet qënë se shteti ka fajet e veta të themi, që e ka toleruar këtë situatë për kaq shumë vite, këtë situatë ilegaliteti, t'i japi mundësin 2 televizioneve kombëtare, pra përkatësisht Topit, Klanit, dhe operatorve numerike ekzistues, që të jenë paksa të privilegjuar në fillim në marrjen e këtyre licencave. Pra një privilegj ligjor që i njihej për një afat të caktuar, që ishte deri më, ky afat ishte deri më nëntor të vitit 2013. Këta operator arritën që ta pezullonin garën me vendim gjykate, çështja gjyqësore u zvarrit një vite sa në themel, deri sa gjykata e apelit administrativ me një vendim 3-2, 3 pro dhe 2 kundra, ju dha të drejtë operatorëve. Megjithatë, çfarë ndodhi? Ndodhi që në shtator të 2013-s
me qeverinë e re, filluan puna në dy plane, të themi. Në planin e parë ishte të kapin institucionin e pavarur të Hamas. Dhe amendamenti par ligjor që është depozituar në kuvënd ishte të heqim kryetaren e Hamas, sepse tash i takon opozitës dhe tashme i takon majorancës, si pas ligjit. Pra, ju e një propozim i shpushtetit në atë pozicion. Po, a keni qenë ju, zonja Bushati? Do e shpjegoj, po, më lëta të mbaroj këtë histori. Jo, me që ka një, do më interpretim politik, ju keni ruajtur ekuilibra dhe nevojshëm politik duke e parë në fokus juridik, pëse jo? Unë do të t'i përgjigjem, këtë pyetje se nuk ishë mangem kurse si ma dhe më ndimon për të seruar pozicionin. Ky amendament, që ishte një gafë juridike e paraqitur nga deputeti Peza, u tërhoq. Atëherë filloi amendamenti i dytë. Të shfuqizojmë dispozitën tranzitore të ligjit. Gafë juridike, kush është jurist dhe na dëgjon, dispozita tranzitore në momentin që ligji ka hyrë në fuqi është vetvetiu e shfuqizuar. Ajo shërben vetëm për një moment dhe kaq e ka kryer funksionin e vet. Edhe ky amendament raposht. Atëherë, nxorën në mars të 2014-s, nxorën një memo që thonë, me qënë se ti ke mandat kryetari, po s'ke mandat antari, atëherë, ti s'mund t'jesh dhe kryetar, një interpretim i sforcuar juridik, shpallën... Pra një vullnet politik që gjendë të rrugët juridike për të realizuar. Shpallën vendin vakant për të filluar procedurat e zgjedhjes së kryetarit të ri. Ndërkohë, unë vazhdoja të qëndroja në detyrë. Dhe më 7 mars të vitit 2014, me shkres i përcjell gjithë subjekteve, kablore dhe jo kablore, një shkres të zyrës shqiptare të drejtës autorit, ku i them që detyrimet tuaja ligjore në raport me drejtat e autorit dhe drejtat e tjera të lidhura me të janë 1, 2, 3, 4, ju lutem merrni masa që t'i zbatoni. Më 8 mars të 2014-s, ditë shtunë, unë jam telefonuar nga drejtori ekzekutiv i Digitalbit, zoti Albani Hau, dhe me kërcënime më shton o tërhiq shkresën brënda të hënës, ose unë do të vras ty dhe fëmijët e tu. Po, pse ishqe sonde shumë kjo shkresa? Sepse vetë nuk ishin as një kontrat të certifikuar dhe të regjistruar në zyrën shqiptare drejtës autorit. Unë, në atë moment, sigurisht jam friksuar, kam bërë denoncimin përkatës në organet e policisë, organet e policisë e kanë referuar në prokurori dhe mu prokuroria për këtë çështje nuk më ka thirrur sot tek kësaj dite asnjëherë. Minimalisht një herë ku unë të pyetesha si ishte historia, si ndodhi, kur u mora në telefon, çfarë më tha, tek më tha etj. Asnjëherë. Përveç denoncimit që bë. Përveç denoncimit në polici dhe çështja u mbyll. Në atë kohë i patër dërguar shkresë zyrtare kryeministrit, kryetarit kuvendit dhe ministrit të brendshëm, duke i kërkuar mbrojtjen fizike timen dhe të familjes time për ngjarjen e kashi personit në fjalë. Asnjë reagim. Më duhet të them që në fakt zoti Tahiri tha që unë do merrem me këtë çështje. Për shkak se unë zotin Tahiri kam pasur dikur student në fakultetin juridik dhe me sa duket e mbante mend këtë fakt dhe tha do të merrem me këtë çështje, të nuk e mohoj. Me 1 prill të vitit 2014, operatorët Klan, Top Channel dhe Digital bëjnë kallëzim në prokurori me argumentimin se unë nuk kam vepruar në operatorisë televizive. Dyherë, brënda natës, i kam çuar prokurorisë në fazën e kallëzimit të gjithë letrat e kërkuara. Gjithë korespondencën, duke ja shpjeguar, se duke qenë ligj shumë teknik,
dhe që pak veta njohin në Shqipëri në detajet e veta, duke shkuar dhe vetë duke dhënë shpjegimet e mia, dhe me bindjen e plot që një prokuror, koleg, duke ja shpjeguar, sigurisht që çështja nuk qëndronte. Megjithatë, prokuroria nuk pyeti e regjistroi procedimin penal me 23 maj të vitit 2014. Dhe pikrisht 2 ditë pasi unë me shkres i kërkova zyrtarisht kontratat Digitalbit, 2 ditë erdhi kërkesa e prokurorit pranë gjykatës për të më pezulluar nga detyra. Po të mos isha vetë, po të ma thoshte dikush tjetër, duke qënë se vetë jam juriste, avokate, prej vitesh pedagoge e së drejtës, unë nuk do e besoja që prokuroria të ishte në këtë nivel qoftë pafësie, qoftë klientelizmi dhe instrumentalizmi. Gjukata me pezulloj, nuk ushtroja detyrën, pas ankimeve nuk po zgjatëm në këtë pjesë, më 4 nëntor të vitit 2014, gjukata apelit rrëzoi pezullimin dhe unë rikthehem në detyrë. Jashtë rendit të ditës, me 6 nëntor, pra 2 ditë mbrapa, kuvendi u mblo për të zgjedhur kryetarin e ri të anës. Jashtë rendit ditës. Shihni kronikat tuaja, Gramoz Luçi tërhiqet dhe thot ne do ta zgjedhim tani kryetarin e ri të Amas. Tani e kuptoni ju që një parlament i tërë, majoranca konkretisht. Jo, unë e kuptoj se kishte majoranca pushtetin tuaj, pushtetin po them personal, po pushtetin politik të bënë pjesë. Kishte majoranca nga Indira Bushati në parim asnjë. Sa mund t'i bënte Indira Bushati kryetare e Amës, Edi Ramës, apo majorancën stërsi, asgjë. Kjo është prova që këta dy subjekte e kanë kapur për fyti shtetin shqiptar. Dhe nuk them jo, tani... Në termë se jeni juriste, po shtetin shqiptar, se shteti jemi të gjithë instrumenta, jeni dhe ju që po flisni në emër të opozitës, kështu që po shtetin shqiptar. Po shtetin, po se shtetin në vetvete është edhe... Shteti është koncept shumë më i gjerë se sa po shtetin. Shumë edhe abstrakt në një loj. Jo, është... Po, në interpretim juridik është edhe abstrakt, po është konkretisht, vetëm se ne si shoqëri në zhvillim nuk jemi aq të ndërgjeshëm për pushtetet e gjithë secili dhe qytetari që nga ndjek. Edhe juristi i lirë, i pavarur, edhe juristi në detyrë. Ne jemi shoqëri në zhvillim, sa të mësojmë këto, do jetë më konkret të shteti. Pra, unë mund kem qënë, pavarësisht, si tu është egos profesionale, sedrës profesionale, person të themi gëzuar që u zgjodh kryetari tjetër i Amës. Sepse me zgjedhjen e tjetrit përfundonte e gjithë të themi trusnia ndaj i përplasjeve politike. Përballja të themi me këtë histori. Ndërkohë thash që paralelisht me heqjen e Indirës nga kryetare Amës, zonja Milena Rito ngriti një grup pune. Ministra Inovacionit. Po, Ministra Inovacionit. Ju jeni në farë mënyrë në të njëtin pozicion në të njëtën, për të zëvënsuar në rrasë ndronë jo, pushtetit. Në të njëtin pozicion opozitarizmi. Po, më thënë, pra, mbuloj dy qështje që ajo mbulon aktualisht, ka fushën e vetë kompetencës. Dhe në shtator 2013, ngre një grup pune me synimin, me objektivin për të parë nëse Shqipëria kishte mundësi më shumë se sa këto rjetet që thash, pra këto 5 rjetet nga cilat 3 ishin të plota kombëtare dhe 2 jo. Pavarësisht insistimit tim personal në takimet kokë më kokë më të, ku i thosha, nuk ka nevoj për studim tjetër se e kanë studiuar tjerët këtë më përpara. Ka që ka, nuk ka më. Ajo nuk bindej. Mendonte se unë, si që me cilëson të ajo e Berishës, mendonte se unë kisha në një
plan në kokë. Duhet sesioni sot edhe Ramës. Ke ka një performancë publike dhe jo të pakët. E cilësoni si të Ramës apo është unë e cilësoj se të Ramës sepse ajo është ministre, ndërsa unë isha kryetare e një institucioni të pavarur. Megjithatë, ju jeni emëruar dhe votuar politikisht, ishin emëruar dhe votuar politikisht aty nga parlamenti. Politiki, unë plotësoja kriteret ligjore, zoti Nura. Nuk kisha asnjë pengesë ligjore për të zgjedhur kryetare Amas. Megjithatë, mund të kenë shumë të tjera që nuk kanë pengesë, por sigurisht që majoranca e kohës, majoranca e kohës mendoi se unë kisha përveç kriteret ligjore, kisha dhe jo, s'ka gabuar derisa sot jeni drejtore. Ajo është pastaj vlerësim edhe subjektiv, por që në parim unë isha kryetare një institucionit pavarur, ndërsa ajo është ministre Ramës, kështu që në plan ligjor ndallojmë shumë. Dhe pavarësisht kësaj, unë i thosha që studimi është kryer dhe nuk ka pse të bëhet. Zonja me urdhër të veçantë në këtë grup pune, që do studion të aspektin e frekuencave, vendos dhe administratorët e subjekteve televizive. Me insistimin tim në mbledhje, ju lutem nuk krijohet grup pune në nivel shtetror me pjesëmarrës privat, për të studiuar diçka që është për interesat e publike. Megjithatë, nuk u dëgjua. Filloi grupi, ne ndërkohë, domethënë unë e prisja duke sot ditur këto se e dija rezultatin e çfarë do prodhonte grupi punës. Pra bëhet fjalë ishim tetor, nëntor 2013, filloi grupi punës, bëri matje, u sorollat. Sot jemi mars 2016. Po, u zvarrit etj etj dhe më në fund Sonja Harrito e kuptoi që ne kishim qenë në plan ligjor. Kishim thënë, kaq ka, kaq na janë dhënë. E ka thënë publikisht këtë gjë? Jo, publikisht, ata e kanë vështirë, po çfarë ndodhi? Kaq e friksuar ishte ajo nga pronari i klanit dhe nga pronarët e Top Channel-it dhe Digitalbit, sa që për të mos u thënë vetë, thirri në takim drejtori më të rëndësishëm të organizatës botërore telekomunikacionit, që t'ju thoshte këtyre, që Shqipëria ka marrë maksimumin e rrjeteve që mund të merrte. Teknikisht, sigurisht, është e mundur që të merren më shumë rrjete, por juridikisht, kur janë mbledhur shtetet në marrëveshjen, për të nshuar marrëveshjen e Gjenevës në 2006, është rënë dakord deri në 1000 km vija ajrore me frekuencat. Pra deri me Sirin, ne kemi reakorduar në mënyrë që këta frekuencat përdoren për telekomunikacion, këta për audiovizivë dhe të mos ketë interferenca midis shteteve. U mbyll kjo histori. Pra, u kuptu më në fund që ne kishim vepruar drejt si ama. Atëherë u hoq, të bashkërënduara veprimet, u hoq kryetarja e amës, u vendos kryetari aktual që duhet thënë ka qënë një ishpunonjës e kompanijës Digitalb. Ju para se të emrojshit, ku keni qënë? Unë kam qënë këshiltare e Kryeministri të Republikës e Shqipërisë. Para këshiltare? Para këshiltare kam qënë pedagoge në fakultetin juridikë. Për gjitha ta që në ndjekin të ndjekin të dyja. Pa. Tani, në pra, u vendosë kryetarja Amës. Filloj tani procedura për të dhënë licencat. Se edhe po të mos dhumë ne, se në fakt televizionet private janë shumë komod që të vazhdoj kjo gjëndje. Para nuk paguen, të pa licensuar, për përdorim në frekuencave nuk përdorin, nuk paguen asnjë para shtetit, pra janë jemi në një biznes, mirë fillt, në të zezë. Imaginoni kur kapet nën zylja me qep dhe salat dhe këtu kemi Digitalbin i cili ka okupuar 4 frekuenca pa leje që nga 2004 dhe ku sot e kësaj dite ato frekuenca duhet të liroheshin që t'i hapi mundësia që shteti të shiste brezin e frekuencave për 4 gën.
dhe të tarkëtonte disa miliona euro. Pra, imaginoni absurdin, kush i njeh gjërat në detaje, që tjetra gjobitet për qep dhe salat, ndërkohë që Digital Pi ka 4 frekuenca në ajo që quhet dividendi digital 1, që duhet ishte liruar deri më që në 17 qershor 2015, që AKEP-i nërthojza për vërtet për ditë që na i lironi se duam të nxjerrim në treg teknologjin 4G për t'ju ashitur kompanive mobile, të telefonisë mobile dhe asgjë nuk ndodh. Pra, a është kapi e shtetit kjo, zoti Nura? Minimalisht kapi e shtetit. Sigurisht që ka problematik për të diskutuar. Dhe... Po, me që unë nuk jam jurist, po jam gazetar, sigurisht kam detyrimin t'ju dëgjoj ju me vëmendje, t'ja transmetoj të gjithë interpretimin tuaj teleshikuesve, por t'i drejtohem edhe atyre cilët janë nominuar të studio, modeste, jo si ato të shtrenjta tuaj, është e hapur për secilin për jush për të dëgjuar. Po, urdhëro. Dhe hapi ama garën tjetër, ose më saktë procedurën beauty contest të dytë. Pra, ishte pezulluar ajo që nisa kur isha unë kryetare e amas. E hapi në maj të vitit 2015. Pa letrat ama dhe thot kemi një penges që na e ndalon. Cila ishte pengesa? Ishte neni 62 i ligjit. Që thot? Që flet për kufizimet e pronësis në median audiovizive. Mua më duket personalisht i drejt, kam jetë në media. Ai nuk e ka bërë as Endira, as Sali Berisha, as Mark Marku në atë kohë. As Valentina Leska, që ka qenë kryetare. Është i qeverisë Nano, mos gaboj? Jo, jo, neni është i ligjit aktual, i ligjit 2013. Ai nen është shkruar me dorën e vet nga ekspertja e kontraktuar nga Këshilli i Evropës dhe Bashkimi Evropian në momentin kur është bërë ligji. Çfarë thot neni? Neni thot, askush nuk mund të ketë më shumë se 40% të aksioneve në një rjet kombëtar, në një televizion kombëtar, po e thjeshtoj. Dhe kur themi askush, jo vetëm personi fizik, por personi fizik me gjithë të afërmit e vet deri në shkallë të dytë. Pra, bashortja, fëmijët, prindrit, deri në shkallë të dytë. E përcakton ligjin që ti. E përcakton. Ama hapi procedurën dhe pa, na pengon ky neni tha që Se realitetet janë që i te kalojnë të 20% që të aksion. Realitetet janë e të gjithë e dim kush e ka klanin. Po, sigurisht. E ka aji që dim me... E dikush tjetër që përflitet që është aksioner. Jo, jo, është të paktën çfar rezulton në qendrën kombëtare të regjistrimit bizneseve, është Zoti Franga me zonjën Gina, që unë nuk e di nëse janë në lidhje juridike martese, por kanë 3 fëmijë bashkë. Tek Digital Bir zonja Vjollca Hoxha me 4 fëmijët e vet. Po kështu dhe te Top Channel. Të gjithë janë në kundërshtim me ligjin. Çfarë ndodhi në maj 2015? Zoti Taulant Balla me një amendament të firmosur nga dora vetë, i propozon kuvendit të Shqipërisë që me procedurë të përshpejtuar ta shfuqizojë nenin 62. Por që nuk funksionoi, me sa e kam ndjekur unë. Po pse nuk funksionoi? Pati reagime nga të gjitha grupet e interesit apo? Tani ne të pyesim pse u propozua një herë. Se si shkoi historia? Nuk ka nevojshme të pyetës. Është po. Nuk ka tani çfarë ndodhi? Komisioni i medias që kryesohet nga opozita, nga Zoti Pollo. U shpreh që përsa ko ligji për mediat është bërë me asistencën teknike të organizmave ndërkombëtar, ti kërkojmë mendim më atyre. Erdhi Dunja Mijatovic, përfaqësuesja e lartë e Liris Medias në OSBE dhe tha, e fundit gjë që i duhet Shqipërisë është heqë në 62. Erdhi Bashkimi Evropian, tha, absolutisht jo, tha, jo garanton pluralizmi në media, media nuk mund të koncentrohet në dy duar.
Këshilli i Evropës të njëjtën gjë dhe amendamenti u la në harres. Ndërkohë, gara nuk u ndërpre. Sepse, në që situatë jemi sot nga pikpamje juridike? Jemi në situatën që në një shkurt të vitit 2016, falë votës kundra të dy antarëve të këshillit, të cilët duan përgëzuar në fakt për integritetin e tyre, që treguan në të rast, dhe Suela Musta, të dy gazetarë, thanë që gara nuk ka pse të jetë më e mbyllur vetëm për këta, duhet jetë e hapur, sepse kishin kaluar afatet ligjore pra të këti privilegji që i kishtë dhënë ligji këtyre subjekteve, dhe që kemi kontestime për çështjen e pronësisë. Harrohet ju them, zoti Nura, që pas amendamentit balla, në një kokur ose bëhe, Këshilli i Evropës bëhe shpreshin kundër neni 62, ama me letër zyrtare jep mendimin e vetë që është prohe qesë nenit. E si ishte argumentimi juridik? I shërben konkurencës dhe zhvillimit. Duke e kufizuar në pak duar. Pra, imaginoni, ose bëhe, Këshilli i Evropës thot, absolutisht mos e ishni. Ju po interpretoni një realitet caktuar të shoqërisë demokratike në zhvillim. Po, unë do të zgjeroja dhe në politikë, ne në 4-5 duar kontrollohemi, edhe në media, në grupet e interesit gazetarve, por fat keq, qofse unë do duhet të bëj një projekt të mirë për media, duhet shkoj ke 2-3 NGO-t medias, që janë të vjetra në... Më thëmë, problematika e demokracisë nuk mbyllet, po ne këtu kemi këtë. Jo, unë këtë pjesën e shoqërisë civile nuk e njoh shumë, por unë ditë them që... Jo, termet e demokracisë janë e kundërta e këtij realiteti në media, por dhe më gjërë, desha të them. Që ky realitet në media është për shkak të mosbatimit ligjit. Unë, jo me kota e fillova, kemi 4 ligje për mediat, median audiovizive, që nga 1997-a, dhe asnjëri nuk është zbatuar. Për fat të keq, për shkak të kapjes së institucionit, edhe ky ligj i miratuar me konsensus nuk po zbatohet. Kanë kaluar, po me 4 prill mbushen 3 vjet nga hyrja në fuqi. Një drejtor të radio-televizionit shqiptar akoma. Jo, tjetër histori. Po jo, historia është në ngjashme, domethënë, raportet e pushteteve. Jo të shtetit, po të pushteteve. E ndryshon ligjin për shkak... Po, është në presidencë, mos gaboj, për dekretin. Po, për shkak të kokfortësisë së kryeministrit aktual, për të imponuar ish krye redaktorin... Nuk është interpretimi politik i Partisë Demokratike. Jo, më falë, ishte bërë ligji, ishte redaktuar, që drejtori përgjithshëm i RTS-s të zgjidhë me shumicë cilësuar nga një këshill me 11 vet, ku 6 mbështeteshin nga majoranca dhe 5 nga opozita. Pra, duheshin 8 vota, të themi, për të zgjedhur drejtorin e radio-televizionit. Pse duheshin 8 vota? Për të garantuar një konsensus politik. Tani, kokforcia e kryeministrit Rama për të zgjedhur atë që don ai, nuk bëri të mundur konsensusin. Dyshimet e mia në e ka të qartë se këtë donë ai, sepse ka pasur shumë në garë që kanë ardhur në vëmendje publiku si të dashur nga ai, edhe nuk janë akoma. Po, vetëm se ka disa prova për ta. Disa kanë folur publikisht për zhgënjimin që kanë patur në raport me të. Ka disa prova që vërtetojnë këtë që them unë, që janë pikrisht atëherë kur Këshilli vendosi ta hapte edhe një herë garën për të marrë dhe kandidatura tjera, pra për të mos përfunduar tek dy zotrit që ishin mbase s'po i përmendem, Malaj dhe Gëllçi. Pra, pikrisht atë themë thonë që Gëllçi do jetë drejtori i RTS. Pikrisht atëherë kur Këshilli tha, po mirë, mos e lëm vetëm tek Gëllçi dhe tek Male, po hajde të hapim se mbase e gjejmë këto 8 votshin tek Artur Nura për shembull. Pikrisht atëherë u ndryshoi ligji. Çka do të thotë? Që tet votçi... Çka do të thotë që pushtetit i intereson radio televizioni publik. I ka interesuar në periudhën tuaj, para jush, edhe me sa duket edhe zoti Rama që i premtoi ta bëj televizion të publikut, nuk po e bën gjë të tillë. Kjo nuk është e re për ne që kemi 25 vjet që merrem. Nuk do ke televizion të publikut për sa kohë ka një sundim të televizionit privat dhe një lidhje klienteliste qeveri televizion privat. Pa dyshim. Është mosbatimi i ligjit të
medias. Ju, që, si Partia Demokratike, pse s'merr një iniciativë ligjore për ta qartësuar në parlament një zhvillim të tillë jo ligjor, siç mori zoti Taulant Balla për të abroguar, shfuqizuar një nen të caktuar, ju duhet merrni me zotin Pollo me të tjerë një iniciativë për ta qartësuar shkelin e ligjit, për ta denoncuar shkelin e ligjit. Është jo cila është pjesa interpellancë me ministrin, cila është pjesa më problematike e gjithë çështjes. Nuk, no, ok, ligji nuk zbatohet. Po të përmbledh, s'është i vetmi ligj që atë doja të thoja. Në shoqëri si kjo. Atë doja të thoja. Por, cili është problemi? Që për këtë çështje të gjitha ekranet janë të mbyllura, zoti Nura. Ka një censurë. Un besoj që magjia e lirisë është term që e ka përdorur zoti Berisha, po un jam konsumator i magjisë lirisë, nuk jam nga ata që e kanë okupuar që her pas here ka bërë zoti Berisha. Ti jep mundësit. Un për shkakun të gjithë qëndrimin tuaj e mora nëpërmjet medias më divulgative. Po. Dhe sot jemi në këtë studio. Nesër un jam i hapur dhe për të tjerët, po. Dhe për të rikthyer ju gjithmonë në interes të publikut. Po, tani të them një gjë. Po i rikthehem kërcënimit që më është bërë nga drejtori i Digitalbit. Unë bëra një njoftim për shtyp. Në përgjithësi, për shkak të punës, kisha marrëdhënie të mira me çdo televizion të... Kretë normal. E din që më thoshin pronarët e televizioneve lokale? E ndire, nuk mund të japim njoftimin për shtyp, se ne gjithë mbështetemi në Digitalbit dhe në ka marrë në telefon. Që ato shesin produktin e Digitalbit. Po, nuk e shesin papaguar, të pak të shoqata e, pa. E rjetëve kablore, me kontratë të regull, pa. Paguan Digitalbin, paguan 5 shoqata në mozgaboj të drejtë autorit, dhe sigurisht, ja, jep konsumatorit produktin. Pra, jemi në kushtet e censurës. Asnjë aktivitet i Komisionit të Medias nuk jepet në televizion. Si nuk jepet? Nuk janë transmitime direkt? Jo, transmitim direkt, jo. Por flas as një kronik që thuhet që u fol për këtë gjë, u fol për atë gjë. Keni parë një kronik në televizion? Jo, un kam bërë në një televizion tjetër, po themi me politikë redaksionale majtës, kam pasur zotin Pollo, kam pasur deputetin e Elbasanit, i ka sjell qendrimin opozitë në raport me këtë shqetësim. Historinë e Neni 62 e keni dëgjuar në një kronik në Top Channel apo në televizionin klan? Nuk mund të ja përgjigje, se nuk e kam parë me këtë sy. Ta them unë që jo. Refuzohet përgjigjen pa pasur informacion. Ka bërë vetëm një shkrim tek portali vet gazetari Andi Bushati, ku shkruan. Një, që... Ju garantoj unë që në report A1 report atëherë, sot report TV, janë bërë njësër kronikash anti-iniciativës së zotit Taulant Balla. Pra kam qenë pjesë e këtyre kronikave. Ju garantoj unë. Në A1 report dikur, sot report TV. Me qëndrim redaksional anti-iniciativës sepse u konsiderua abuzuse. Pa. Dhe kjo ishte qëndrimi. Unë mbaj mend për shkak edhe të angazhimit tim që i vetmi televizion që e ka përshkruar në detaj të gjithë kjo histori, ka qenë televizioni Agon Channel. Që sot me një akuzë që është arrafë. Në detaj edhe një report e ka përshkruar. Po, ju kërkoj ndjes për këtë, por... Kjo është realiteti, unë përshkruar kam eksperienca por, që ju ndoshta nuk keni qënë akoma në Gjelivizion, unë kam trajtuar tematikën e telefonisë së lëvizshme, për shkak të një vendit më të varfër me tarifat më të shtrenjta. Të nesme jo që në hoqin reklamat, pa. Sepse reklamat i kishim e sa duket për në mbyllë gojën dhe jo për shqit produkt, po kemi dalë në rrugë me gojtë mbyllur me fashot të zes, kemi protestuar gjithë stafi dhe vetëm televizioni shijak e dha. Kështu që nuk më surprizojnë të gjëra në një shoqëri si kjo shqiptare. Po, por vetëm se unë duhet të rikthehem për të mos e bërë si, po themi, sulm ndaj televizioneve të mëdha dhe bisedën. Po të marrë shpesë në çdo seminar që flitet për lirinë e medias, për lirinë e shprehjes në tërsi, në vendet e Bashkimit Evropian, gjëja e parë që thuhet është në qoftë se doni të shihni gjendjen e demokracisë në një vend, shihni gjendjen e medias. Po, dashim, është sakt. Ku është gjendja e medias në Shqipëri? Informalitet. Problemi siç është gjendja e politikës, jo, arsimit. Jo, është me probleme, jo. Është informalitet total. Është informalitet. Tani, për t'ju rikthyer edhe një herë problematikës së televizioneve kablore.
gjatë qënjës time në detyr, shihe, pam, gjatë monitorimit, që ata televizione të cilat gëzoni licencën kombëtare, dhe që kishin detyrimin që të shtriheshin në 80% të territorit për shkak të kësaj licence, për shkak të kontratës me shtetin, po, nuk e realizonin këtë detyrim. Edhe besoj edhe sot e kësaj dite nuk e realizonin. Jo, nuk e realizonin. Gjatë kohës që unë kam qenë detyrë si pasmateve tona, me cilësi të mirë, këto realizonin mbulim në 38.8% të territorit të Shqipërisë. Në dy kanalet të mëdha. Sigurisht që, pra, unë jam zgjedhur në detyrë në nëntor 2009, dhe unë kam gjetur të trashëguar këtë situatë, dhe gabimi i shtetit, në këtë rast, kur themi shtetit, flasi qeverisë, i AMS, i kuvendit, ishte që, jo më kote përmënda, që ligji i ri mori 6 vjet kohë për të bërë. Dhe, ishte shumë e vështirë t'ju kërkoj e këtyre televizioneve që të kryen e investime për të mbuluar 80% të territorit në transmitim analog, në një kohë kur ti nga ditë në ditë do i thoje që do kalosh në transmitim digital. Krejt e arsyeshme që të mos e bëje këtë presion. Kjo arsyeshme. Tani çfarë do? Këtë e zauronin problematikën, domethënë detyrimin ligjor të shtetit për të drejtën e informacionit, këto rjetet kabllore. Tani çfarë ndodhi? Pra, me këtë mbulim ne gjatë inspektimeve periodike, gjatë që bënim edhe për spektrin frekuencave dhe për televizionet kabllore, shihnim që kishte një pra, kompania digital detyronte televizionet kablore që të lidhte kontratë me ta me parimin se ai kishte ekskluzivitetin mbi kanalet kombëtare Top dhe Klan. Unë për këtë çështje, duke qenë se kjo ka të bëjë me të drejtat e autorit, jam konsultuar qoftë informalisht, qoftë me shkresa zyrtare, me zyrën shqiptare drejtës autorit që është zyra që është organi i krijuar me ligj, është me një ligj të posaçëm për drejtën e autorit dhe drejta e tjera të lidhura me të. Ka dhe aty shumë probleme, për të qenë sinqert. Jo, pa diskutim, Modulet ligjore që ato ofrojnë për garantuar të drejtën e autorit janë në mangësi të jashtëzakonshme. E drejta e autorit është një nga fushat më të vështira të së drejtës. Po, duket se nuk punon sa duhet, nuk e di tash. Kam patur eksperjenca personale, nuk ta zëronin juridikisht problematikën. Është vështirë, është e vështirë si fushë. Nuk jo për të mbrojtur njëri, por është një fushë e vështirë. Ne nuk kemi shumë ekspertizë, flasim, në vendin tonë dhe është një fushë që me zhvillimin e teknologjisë gjithmonë krijon probleme edhe në rrugën. Nëse ju jeni juristë, dini mirë, po të ngrihet një ligj mbi baza mirëfillit të raportit të forcave të realitetit, a është i prirur për të zbatuar. Në rrasë se ngrihet, dërtohet ligjin në mënyrë arbitrare, si që ka qenë rasti i dëshirës e Zotit Balla për të shfuqizuar një nenë caktuar, atëherë ti sigurisht e ndërton ligjin për të shkelur. Dhe kjo është në parimet mos gaboj e jurisprudentë. Nuk ka ligj perfekt. Po s'ka si të ketë, asë gjë njerëzore nuk është perfekt. Tani ligji drejtës autorit praktikisht është në kuvend tani po diskutohet për të bërë. Kam parë dhe kam ndjekur, unë kam depozituar për të mbrojtur drejtën e autorit një formati televiziv dhe ju them që ai modul që ofronte kjo zyrë nuk mbronte as pak. Jam detyruar personalisht i kërkoj noterit, që i më thoshe nuk është ligjore kjo që më thoti, që shkruaj po e vulos me këtë faqe, me këtë term, me këtë gjë që ta në rast e nesër do shkoj në gjyq, të kisha mundësi ta mbroja. Sepse ashtu si më ofroi zyra autorit, nuk mbronte asnjë gjë. Megjithatë që të mos dalim nga tema e bisedës, dhe verifikoj në praktik që kanalet Top Channel dhe Klan nuk ndiznin transmetuesit në pikat saktuara në mënyrë që popullësia të detyroj të blinte digital për të parë topin dhe planet. Të programe që duhet me ligj t'ia çojë. Si fillim, është kërkesë ligjore
që televizionet kombëtare të shihen fal, hapur dhe falas. Pra sot jemi përballë shkeljes ligjore edhe nga platforma satelitore digital që ti duhet të abonohesh për të parë Topin dhe Klanin. Ndërkohë që kanalet që janë edhe toksore nuk ka pse. Po, ndërkohë që ligji i jep të drejtën qytetarit që pavarësisht se mund të mos abonohet, ha, me atë kartën rimburse, ti shohin ato të pa kriptuara. Atëherë ne ndërhym dhe u çua një shkresë ku i thuhej televizioneve kabllore që popullsisë, pra abonentëve vet, se këto televizione t'i jepeshin hapur. Praktikisht, televizionet kablore për çështje të drejtës autorit duhet të shkonin tek këto televizione që ti merrnin, pra ti pagunin diçka për drejtën e autorit që këto të jepnin okay. Po ndërtonin një kontratë ligjore bashkëpunimi. Televizionet kablore shkonin dhe këta nuk e jepnin, se ishte i qartë interesi i tregtar që këta të mbështeteshin në rrjetin satelitor dhe toksor digital. Atëherë, ama me një vendim kolegial, vendosi detyrimin që në zonat ku nuk ka mbulim të televizioneve kombëtare, të autorizoj ose të lejoj cili është termi i shkresa detyroj, detyrim, është vendim, jo shkresë, detyrim, është vendim, është urdhër pra administrativ. Është vendim i këshillit të AMAS, jo e ndirës, i këshillit, që ju thot televizionet kablore, keni detyrimin për të mbartur, është termi ligjor, qoftë RTS-n, qoftë kanalet private Top Channel dhe Klan, në zonat ku ata nuk kanë mbulim. Kja ta e bëjë sot e kësa dite për sa pashu në hartat. Tani, kjo është çështja në parim për të cilën unë jam në proces penal. Proces gjysor. Po është proces civil apo penal? Penal, të përdorë është termin penal. Penal, shpërdorim dhe tyre. Ndërsa, përsa i përket... Jeni në shkallën e dytë, mos nga bërë? Jo, në akoma s'ka nisur përveç shkeljeve të mëdha procedurali që ka prokuroria. Thash, kur e shpjegova këtë çështje, që procedimi penal është regjistruar në maj të 2014-ës, dhe çështja është quar për gjykim në fund janar 2016, pa veprime timore, pa hetim, pa asgjë, po... Thash, po të mos isha vetë, nuk do e besoja që organi akuzës është në këtë nivel. Me gjitha të, kjo është një çështje që mua nuk më shqetson, vetëm qofë se këtu vendoset edhe njerë diktature proletariatit, dhe ku dihon ose në i form tjetër diktature. Por, problemi duhet zgjidhur. Duhet zgjidhur pa tjetër. Dhe si zgjidhet, vetëm duke u zbatuar ligji. Në qoftë se këtu qeveria ka vullnetin për ta zbatuar, e dëgjuat i dje zotin Rama që foli, tha, nuk e di termin që përdori, tha, me lek, pra, po e përmbledh, me lek të Lazaratit blien dhe maskat e medias? Po, e dëgjova dhe unë këtë deklarat. Më falë. A mund të thot këtë një kryeministër, se një kryetar opozite dhe mund të thot? Duke abuzuar politikë. Një kryeministër që ka një majorancë në parlament, që kontrollon një autoritet regulator, në, se ka zgjedhë vetë kryetarin e ri të AMAS, mund të kërkoj kryetarin e ri të AMAS, këtë kryetarin aktual, dhe ti thot, hajde me verifiko njerë si financohen mediat në Shqipëri? Hajde ti qojmë tatime, taksat, inspektoriatin e punës, ka gazetar me pages, pa pages, me bordero, me dy bordero, pa sigurime, tjere, tjere. Hajde të zbatojmë njërë ligjin e medias? Se dhe kërministri nuk mund të dalë dhe të thotë, jenë pushtet, asgjë, i ketë gjitha mjetet. E, ishte në aktivitet partijak, mos nga bojë, pra ishte jo, në titullin e kryetarit të Parti Socialista. Jo, të lutem. Edhe si kur t'ishte këshu, po nuk ishte këshu, po flite për policinë e shtetit, për rekrutimet e reja. A, ishte ke, po, nuk ishte ke antarësime. Ja, ishim të kështetit, o thënë, që është i... Pra, një kryeministër që thotë që media financohet me para droge, një person normal, nuk them në nëzullja, e shkreta që do në të shesë qep dhe salat,
por një person normal i thot, më fal, keti në mjet këtu, se ti po kap në nëzyllën, ke në mjet ti këtu që e verifikon, kësa në duash, është në ligjë, ama verifikon burimet e financimit medias. Atëherë, qa do thot kjo? Do thot që rasti shqiptar është një rast kompleks, jo vetëm në dimensione mediatik, po dhe më gjërë. Unë besoj që ne duhet ta ritrajtojmë këtë çështje, dhe sigurisht po, ju do jeni e hapur besoj për të rikthyer në këtë studio dhe për të dëgjuar dhe palët e tjera. Unë sigurisht më surprizon kur e ti e thua në dimensione korrekte dhe në interpretim juridik, por realiteti shqiptar, jo vetëm media, edhe më gjërë në gjitha fushat, edhe atë politike veçati, ka problematika të ngjashme sa të duash. Këto zgjidhen duke u trajtuar në studio televizive, kjo është një studio modeste, po mund të shërbej për ta transferuar debatin edhe në studio më të ndjekura. Juve ju kanë ftuar në këto dy kanale për të folur për këto problematike? Unë deri me që në... përmendën disa herë ato? Deri në qershor të vitit 2013 ftohesha rregullisht nga këto dy kanale për të folur edhe për çështje etike, mbrojtje e fëmijëve, nga ekrani e tjerë e tjerë. Ai statusi që ju referoni, ka qenë një lloj sfide, që unë thosha për këtë çështje, pra për tregun, piraterinë, këtë, jam e gatshme të dal në çdo studio. Pa, ba, mbaj mend. Po, tani... Asë njëra nga studiot nuk ju bëri ftesë. Po jo, se u bë gjyq. Top Channel ka bërë një top show të posaçëm gjyq. Po ju nuk ishit pjesëmarrës. Absolutisht. Po që të katër pjesëmarrësit nuk dinin asgjë nga ligji. Se kur din gjë nga ligji dhe interpretojmë, unë them pika kaq, ti më thua neni aq, kjo po kjo jo të. Asgjë. Kanë bërë interpretim politik të gjës. Asgjë. Tani më unë jam atakuar nga Partia Socialiste për t'i hyrë për t'ju rikthyer pak, asaj edhe ju, që ju më pyetët në fillim, që kur jam zgjedhur, me që unë isha këshilltare ligjore e kryeministrit. Askush në Shqipëri nuk trajton një aspekt. Këtu shtrohet çështja nëse personi plotëson kriteret ligjore. Sigurisht që unë nuk, do më thënë, unë nuk mund të them që majoranca që më kishte zgjedhur nuk kishte një preferencë. Në rast se do ta shikosh kur zgjidhet, sigurisht mund të jetë paragjykim. Po mjaft persona që i plotësojnë aspektet ligjore kanë qëndrime publike politike që i tekalojnë ato. Po sigurisht, po kjo mund flitet për me emra sa të duash. Patjetër, po ka një dallim shumë të madh që juristët e kuptojnë. Nuk ka Artur njerëz të pavarur, ka institucione të pavarura. Pra të thuash që filani është njëri pavarur, është një rancë të thuash. Njëri është njëri me subjektivizmin e vetë. Institucioni që nën kupton jo godinën, jo emrin, performancën e stafit, sigurisht. Pra nën kupton si e zbaton ti ligjin, institucioni është ligji, janë rregullat që mbi të cilin ngrit, kjo është institucion i pavarur. Tani, një pyetje kam unë, kush është më e dëmshme në kuadër të pavarësisë së institucionit rregullator të medias. Një këshilltar, person teknik i kryeministrit apo i presidentit apo një ministri apo një ishpunonjës i një kompanie që është në konflikt interesi. Me atë që ti bën. Ju keni të drejtë ta interpretoni juridikisht, por problematika edhe e paraardhësve tuaj tregon që edhe kariera juaj politike tashmë tregon që gjërat janë të lidhura, nuk mund të flasësh për pavarësinë absolute të institucioneve sot në një shoqëri demokratike, kur edhe ne si shtet e kemi modestuar sovranitetin tonë, sepse jetojmë në një botë globale. Ne mund të flasim për zbatimin ose jo të ligjit, sepse në qoftë se zbatohet ligji, pavarësia e institucionit është e garantuar. Se ne këtu kemi pasur raste që po, ju dini shumë mirë që ligjet janë elastike dhe interpretohen në mënyra të ndryshme. Po sigurisht, po të funksionojë ligji në institucion, po të funksionojë në gjykatë,
të shkallës parë në gjukat apelit, pra kjo është... Me po të ne nuk do të shkishëm sot të jemi, po. Kjo është parimi i sundimit ligjit në një shoqëri. Këtu ka pasur raste kur një person është zgjedhur nga një mazhorancë, dhe pasaj ka mbajtur qëndrim kundër mazhorancës së presidentëve përveç Zotit Nishani janë të ngjashme. Pa diskutim, prandaj po them, tani ajo që unë du dhe kam dëshirë ta theksoj. Ju thatë, cila është përgjegjësia juaj me pak fjalë? Për këtë gjendje. Thash, unë jam zgjedhur në nëntor të vitit 2009 dhe kam qëndruar në detyrë deri në nëntor të vitit 2014. Bashkë me atë periudhën e famshme të pezullimit. Deri në 4 prill të vitit 2013, kur ka hyrë në fuqi ligji i ri, un kam qenë aktive, un bëj mendë rrugë. Jo, aktive po, po kam qenë pra kam trashëguar një situatë për të cilën nuk kisha asnjë mjet ligjor për ta përmirësuar. Pra ishim në vakum ligjor për ta përmirësuar. Çdo gjë që ka ndodhur pas 4 prillit të vitit 2013 mban firmën time. Në kuptimin që është përgjegjësia ime derisa kam lënë pa derisa kam lënë unë detyrën. Deri në atë periudhë un kam gjetur një situatë të trashëguar që nga 2004 dhe për të cilën shteti vet me letra, me dokumenta, pra jo thjesht vullnet në heshtje, thoshte që ne po e rregullojmë sepse po bëjmë strategjinë për kalimin transmetimet numerike. Ka një dokument strategjik sot, i cili është i miratuar me vendimin e shtetit ministrave në 2012 për kalimin transmetimet numerike. Pra, unë e di perceptimin e publikut në përgjithësi, tash, domethënë, unë nuk jam nuk disponoj sondazhe, po në përgjithësi kam përshtypjen, perceptimet, po, perceptimet janë, kushdo që punon në shtet, është i paaft, është neglizhent, është i korruptuar, është nuk e bën detyrën e tjerë e tjerë. Sigurisht, edhe unë mund ta bëja detyrën shumë më mirë. Për disa aspekte e kam bërë mirë, për disa aspekte e kam bërë keq, për disa aspekte. Por, në qoftë se mua më bëhet pyetja, a mban ju përgjegjësi për gjendjen? Po, mbaj përgjegjësi personale pas 4 prillit të vitit 2013. Pak e din, zoti Nura, unë vërtet juriste, pedagoge, që nga viti 2000, por kisha marrë dhe këshiltar jurist, madje juriste edhe më të vjetër se unë dhe më me eksperiencë se unë. Dhe për vendimin e pezullimit të garës në korrik të vitit 2013, pra aty duhet ishte mbyllur digitalizimi në fakt, pra duhet kishte filluar, t'ishin vërë gjërat në shina dhe ne sot do e kishim baruar kalimin. Do e kishte munguar një shërbim, një pjesë të mirë shoqërisë, ndoshta nuk do kishte kjo zgjidhje e durë. Po, unë po zbatoja ligjin pik për pik në çdo afat, në çdo... Për shembull, duhet pranuar që përveç së tërës nga pikpamja juridike ka problematika, ato ofrojnë një shërbim shumë të rëndësishëm kombëtar. Po. U çojnë mundësi fëmijëve të emigrantëve shqiptar të ruajnë gjuhën, u çojnë informacione nga Shqipëria, domethënë nuk mund të mohohet vlera dhe kontributi që japin në një çështje shtetërore, pse? Pa diskutim. Unë e kam kryer detyrën time ligjore dhe qytetare me këtë rast deri në fund. Gjyqtarin që pezulloi garën, shkoni kontrolloni në KLD, ka letër shkres timen zyrtare ku i kërkon procedim disiplinor. Jo sepse pezulloi garën, por sepse ai vendim pezullimit në aspektin juridik binte ndesh me një vendim unifikues të gjykatës lartë. Nuk e di ç'është bërë. Gjyqtarin pavarësisht se njihe personalisht, kisha pirë dhe kafe me të gjatë kohës kur unë ushtroja avokati, unë e kam quar në KLD. Edhe vendimi këtë zës? Nuk e di. Nuk e di. Ok, unë jam i bindur që ju doni ne dimri për të shtjeluar të gjithë eksperiencën tuaj, shqetësimin tuaj qytetare dhe juridike, po do t'i bëjmë step by step, si që thotë anglezi, a pasapë, si që themi ne. Dhe sigurisht duke ftuar dhe palët e tjera, ju jeni e hapur edhe për të qenë në studio me të tjerë. Pa diskutim. Besoj që e zauruam një problematik caktuar të rëndësishme dhe jam i bindur që edhe teleshikuesit kanë fiksuar gjërat më thelbësore
për ato që thatë dhe ju folit qartë, pamërësit se interpretoni juridikisht kështë smundje e profesionit, e se kuptushme, dhe e bëni nën kujdesin e këti profesionit dhe për hapat e mëtejshëm. Po, besoj që është lexuar informacioni i dur, shqetësimet e rëndësishme në puntatën e dytë të këti emisioni. Në të tretën, padyshim që do sjellim edhe interpretimet të tjera dhe për të zgjeruar problematikën e medias dhe kalimin nga sistemi analog në sistemin digital me zonjën e ndira, por dhe me komponent të tjerë të cilët u përmëndën në këtë studio, dhe pa dushim që i duhet dëgjuar, besoj dhe ju i në dakord. Ju falenderi që erdhët deri në Durrës, për sjen një shqetësim qytetar politik, se tash më jeni dhe në pozicion politik, dhe do të vazhdojmë në vazhdimësi në javët e tjera. Po, presim që të flasim dhe për administratën publike, se po, ajo jo, një famyrë shtylla shtetit. Me zonjën Harito, po, ne do e zorëm këtë problematik një, shkallë pa shkallë në do marim dhe tjerë. Shumë falemderit dhe njerë që ishtu. Falemderit dhe ju të ndëruar të lishkuet që ndedet në putatën e dytë të emisionit përqasje. Media ka problematika të thella, pse jo, dhe duhet zgjidhur në raport me ligjin, me vullnete politike që respektojnë vullnetet juridike, ndryshe sjellin shqetësime. Nga unë Artur Nura, miropafshim.